Kryeministri Edi Rama në një komunikim me mediat lidhur me vijimin e masave ndaj koronavirusit, bëri me dije se nga e hëna, përveç transportit publik, bareve, restoranteve në ambientet e brendshme, aktiviteteve sportive dhe palestrave, gjithçka tjetër do të jetë e hapur. Në të gjithë territorin ku janë zonat e gjelbërta, lëvizja është e lirë, me makinë, me këmbë ose me kal. I lirë, ndërsa në zonat e kuqe rregullat ndryshojnë dhe do të mbeten kështu në varësi të numrave, tha Rama. Do presim të dielën për ngjyrat e zonave, ndërkohë që nga e hëna e përsëris, përveç transportit publik dhe aktiviteteve kulturore, sportive dhe argëtuese të çdo lloji në mjediset të mbyllura, gjithçka është e hapur. Gjithçka. Asnjë aktivitet tjetër nuk është i mbyllur. Në gjithë territorin ku janë zona të gjelbra, qarkullimi është i lirë, me makinë, në këmbë ose me kal, i lirë. Ndërsa në zonat e kuqe, rregullat ndryshojnë dhe do të mbeten kështu në varësi të numrave. Ashtu si kundër ndonjë zonë gjelbër, nëse numrat do të na japin përmes komitetit të ekspertëve opinionin që duhet kalojnë në të kuqe, do kalojnë në të kuqe. Sipas Ramës, tek zonat e kuqe do të vazhdojë të ketë kufizime, ndërsa bëri një apel për respektimin e masave pasi është faktori kryesor për të mundur virusin. Nëse do të ketë rritje numrash në një zonë të gjelbër, do të kthehet në zonë të kuqe dhe me masa kufizuese shtesë, tha Rama. Kryeministri gjithashtu ka bërë me dije se këtë verë do të ketë më shumë plazhe publike se private. Do të jenë shumë më tepër publike se sa private. Do të jemi shumë strikt në këtë. Dhe kjo e keqe që nga zënë të gjithëve do vi me të mirën që do ketë shumë më tepër hapësirë për shqiptarët që të bëjnë plazh pa ju dalë përpara një njeri me një hunë dorë që i thotë kjo është tokë e zanur, kjo është rona ime, se këtu në këtë ronë stërgjyshim, mbillte, qep dhe domate, pastaj erdhi komunizmi e bëri shkretire etj dhe ti do më japësh lekët. Por duke zgjedhur hapësirë në plazhin publik. Patjetër që do të kemi hapësira private aty ku janë hotelet, patjetër që aty ku ka plazhe shumë të populluara do duhet të gjejmë edhe një zgjidhje relativisht të balancuar, por gjithmonë do të favorizojmë plazhet publike dhe bërjen e plazhit si dikur. Pa salltanete të mëdha, pa do shezlonet që nuk lënë më të shohësh as rërë dhe që duhet kalosh si në fije të perit midis trupave ngjitur dhe me diell, me rërë, me det, me çadër, me